Jo taksës progresive, po taksës fikse të përshkallëzuar mbi xhiron. Taksa progresive është e vërtetuar tashmë si demotivuese për vende me një ekonomi të konsoliduar dhe vende të cilat pak ndoshta mund të kishin interes për të rrëqen e investimeve të huaja, siç është Franca dhe Gjermania. Taksa e 60% e vendosur mbi fitimin është në fakt teorikisht jashtëzakonisht shumë tërheqëse për investitorët e huaj, por praktikisht jo dhe ajtë rejse për interesat e bugjetit shtetit e më pas të investimeve publike në vend. Êshtë e kotë të përmendim edhe njëherë për disatën e herë se vendosja e taksave në çfarëdolloj niveli përqindje e mbifitimin është një burimi pashtershëm dallavere e korupcioni dhe padrejtësie, përderisa fitimi ndjerit nga një armat njerëzish të korruptuar dhe që korruptojnë falë sistemit dhe ligjit, që u akrion mundësin e prodhimit të bilancave fiktive me fatura fiktive që ndjerit më pas dhe fitime fiktive me taksa fiktive. Atëherë si mund t'ja bëjmë që në Shqipëri brenda një viti të kemi mbi 10 miliard dolar investime? Si mundemi të kemi të hapura mbi 300 mijë vende pune? Si mundemi që të kemi buxhet financiar më të pasur në rajon? Si mundemi që të kemi investime publike më intensive në rajon? Si mundemi që të kemi stabilitet ekonomik dhe rrjedhimisht stabilitet politik aq të nevojshëm për të paktën 10 vitet e ardhshme në Shqipëri? Duhet vizion dhe guxim. Ka shembuj plot në botë që janë treguese dhe përcaktuese i këtij modeli që aq fort nevojitet në këto kohë në Shqipëri. Është Singapori dhe Dubai, e të tjera vende të vogla në të gjithë botën me pak resurse dhe mundësi financiare në fillimet e tyre të ngritjes ekonomike, por të pasura në maksimum tani prej strategjisë të tyre të tërheqjes së investimeve të huaja. Suksesi i një qeverie varet shumë prej shumimit dhe zgjerimit të bazës së tatim paguesve si përmarrjeve, duke krijuar gjithmonë perspektivë dhe hapësirë për këtë zgjerim dhe shumim nëpërmjet paketave lehtësuese dhe joshse që duhet të promovohen në mënyrë profesionale, por agresivisht dhe sistematikisht. Ky vend nuk ka nevojë vetëm për financa. Ky vend ka nevojë për teknologji, ky vend ka nevojë për dije. Ky vend ka nevojë për lidhje. Ky vend dhe ky potencial njerëzor me emrin specifik shqiptar ka nevojë për hapësirë, për liri, për lëvizje, për mundësi të zgjeruara për sukses në epokën aktuale të globalizimit. Nëse kjo qeveri i krijon këto mundësi nëpërmjet tërheqjes të sa më shumë investimeve të jashtme, atëherë kjo është qeveria që do të jetë më jetë gjatë në pushtet. Nëse i ngushton dhe i rrudh këto mundësi, atëherë ligjet e natyrës do të veprojnë mbi jetëgjatësinë e qeverisë ashtu si mbi çdo cikël tjetër jete. Pra, nëse do të kishim taksa fikse të përshkallëzuara varësisht prej xhiros vjetore të bizneseve, do të kishim sipërmarrës dhe sipërmarrje më të lira. Do të kishim zero korrupsion në tatim taksa, garantuar prej sistemit dhe jo prej vullnetit apo prej edukatës së individëve. Xhiro i çdo biznesi është kollaje e verifikueshme në mënyrë të përditshme, prej raportimit nëpërmjet kasës fiskale në sistemin elektronik të drejtorisë së përgjithshme tatimeve. Nëse do të kishim taksa fikse të përshkallëzuara prej xhiros vjetore, do të kishim një buxhet vjetor të garantuar dhe gjithmonë rritje. Do të kishim sipërmarrës që do të shndroheshin në lokomotiv të zhvillimit ekonomik kombëtar dhe do të kishim të gjitha hapësirat për të shndruar në prijes të zhvillimeve ekonomike rajonale dhe më gjerë. Zoti Kryeministër, keni guximin ta eksperimentoni për një vit këtë sistem, taks fikse për shkallëzuar prej xhiros vjetore dhe le t'i gëzojmë begatisë financiare të gjithë ne, ju dhe të gjithë ne shqiptarët. Edmond Lashaj, Partia Lëvizja Shqipëria e Re.